që zgjodhe është se kjo është thjesht një pelerin. Brenda kësaj pelerine ne jemi të gjithë njerëz. Pra, edhe kush jep drejtësi, drejtësia duhet jetë humane, duhet jetë për njerëzit. Prandaj kërkohet drejtësia. Përndryshe drejtësia nuk ka vlerë nëse është vetëm e shkruar. Pra, drejtësia buron nga shoqëria, ligji ka karakter shoqëror. Dhe unë kur heq pelerinën, jam një lloj si gjithë të tjerët, jam një nën, jam një grua, një qytetar.